vetëm me vendime, vetëm me firmë. Nuk vjen si ai du të gjepi, jo. Ajo që firmos procedura me 99.7%, ajo ka vjedh me 100%. Ata të cilët caktojnë 28 euro për hektar dhe japin vetëm 3, ata kanë vjedh 25 euro. Ata që ndërtojnë rrugë me 24 milion euro kilometrin, në një kohë ku rruga kushton 2 ose 3 milion euro, ata kanë vjedhur 22 milion euro. Ata nuk kanë kufi. Dhe të gjitha këto ata i bëjnë me akte, i bëjnë me dokumenta, sepse kanë futur drejtsin në thes, e kanë shtrua atë në një seksion të Partisë Socialiste. Ndaj dhe, votoni ndryshimin, sepse ndryshimi absolutisht do japi fund qeverisë për qeveritar dhe zyrtar, dhe do vendos qeverin për qytetar, qeverisin për qytetar. Duke përfunduar bajthirje me 14 maj, çdo qytetar, çdo banor i këtij rrethi të bekuar, nga Malësia gjerë kufi me krujnë dhe kudo të marë pjesë të votime, të dalë në votim, Edi Rama e ka kap friga dhe të merri nga vote e juaj. Zoti e bekoft votën tuaj, Zoti e bekoft Kurbinin. Fitore Behar Haxhis, fitore qytetarëve të Kurbinit, rofsh ju, rofsh Shqipëria, faleminderit.